Si klasifikojmë sinjale treguese. Sinjale treguese i ndajmë në disa nën grupe: sinjale të palajmërimit, sinjale të drejtimit. Ku te sinjalet e drejtimit hyjnë sinjale drejtimit të përzgjedhjes dhe sinjale drejtimit të korsisë. Kemi sinjale të itinerarit, që na japin itinerar të saktuar, sinjale pohuese, sinjalet informuese mbi gjendjen e rrugëve, sinjale turistike dhe të territorit për shërbime turistike, sinjalet e identifikimit të rrugëve dhe të largësisë së tyre, sinjalet e qendrave administrative, sinjale të dobishme të vendosura në rrugë, sinjale të përdorimit të korsive, si do të përdorim korsit përbërëse të rrugës, si që janë këto këtu për shembull, korsit përbërëse të rrugës, sinjale të ndryshimit të numrit korsive. Me herë pas here kemi ndryshim të numrit korsive, të korsit të dispenueshme, kemi ndryshim të numrit korsive. Po kështu kemi shërbime të ndryshme, si që janë shërbimet për servise, për ndihmë teknike, për karburant, stacionet autobuzit, gjitha këto janë shërbime. Kemi sinjale të përkohshme. Sinjalet përkohshme janë ato që tregojnë punime rrugë dhe tabelat vend me sfond të verë. Të gjitha këto janë sinjale të përkohshme. Kemi edhe sinjalet plotësuese. Nga vetëhemi bëjnë plotësime në rrugë. Japin një informacion dhe bëjnë plotësime në rrugë. Ja ku kemi këtu sinjale plotësuese, vendosen në anë të rrugës, rruga me një sens, rruga me dy sense, ose për ju se ansori rrugë që bie shumë të borë, ose shirita që vendosen në tunele. Të gjitha këto janë sinjale plotësuese. Le të ilustrojmë disa nga sinjalet treguese që folëm më lart. Pra këtu kemi sinjalet e palajmërimit. Na palajmëron për shembull në qendrë urbane drejtime televizjes djatas mrim në qendër të qytetit ku ka dhe një stacion autobuzi. Po ndjet edhe rrugë interurbane, na paralajmëron për një kryqëzim interurban ku djatas kemi një kalim nivel të paruajtur dhe majta si zonë turistike. Po kështu kemi sinjal të përzgjedhjes së korsive. Pra neve në korsin ku jemi mbrim një distancion të caktuar. Ndo që fëse ne do dalim në qendër, do djekim korsin e kraut të djatë. Po kështu kemi këtu dy korsi për sens, mjetet që do të kthehen në një drejtim caktuar do zënë korsinë e krahut të majtë. Ktu rruga është me tre korsi për sens, dy korsi për sens, rrugë interurbane, këtu janë urbane dhe këtu interurbane. Kemi sinjale të drejtimit. Ky drejtim të çon për shembull në stacion autobuzi ose në një rrugë pedonale. Ky drejtim këtu të çon në qendër të Milanos ose të nxjerr në autostradë. Pra, këto janë sinjalet të drejtimit. Kemi identifikimi të rrugëve dhe distancës progresive. Kur themi neve E55, autostrada është e rëndësishme europiane. Ka një gjatësi të caktuar dhe është në gjithë rrugë harta turistike të Europës. Fillon në një vend të caktuar dhe mbaron në një vend të caktuar. A25 është autostradë e një shteti të dhënë. Tabela janë me ngjyrë jeshile. Numri 25 tregon emërtimin e autostradës. Kur themi neve për masën 24. Ky është masi progresiv i largësisë nga fillimi i kësaj rruge. Jepet në kilometra, ndërsa paneli poshtë jepet në kilometra dhe në hektometra e 800 metra. Jemi në kilometra 24 nga fillimi i rrugës e 800 metra. Po kështu jepen itinerare të lëvizjes. Neve mbas 500 metra për shembull lëm Lushën dhe hyjmë në rrugë interurbane, ku kemi dy zona turistike. Këtu kemi lokalizim. Për shembull, shigjeta djathtas të çon në një ambulancë, stacion treni, policia rrugore, policia ushtarake ose policia bashkiake kjo këtu. Këtu kemi pikë informacioni për motelet dhe hotelet. Shigjeta majtës të çon në spital. Pra, kemi dhe lokalizim të objekteve të caktuar që jepet informacion për rrugët. Kemi tabela që tregojnë vendndodhjen. Pra, neve e kemi lënë për shembull Durrësit dhe hyjmë në zonën e Tiranës, vi qyteti Durrësit ose e kundërta. Ose vendndodhje turistike historike. Pas 150 metrash kemi zonë turistike me pikë informacioni për motele dhe hotele. Po kështu kemi dhe tabela që japin identifikim të drejtimeve të lëvizjes, drejtime të këshilluara ku nuk është rreth i blu.
mjetën figur me të parë tabelën, kujzim po hynë, do ndjekin shigjetën. Këshillim për trale dhe ato trenet dhe për kamionet. Pra, këto janë sinjalet e drejtimit treguse i formuese që ftha më lart. Le të shikojmë disa sinjale i formuese mbi gjendjen e rrugëve. Pra, hembasherë drejtues i mjetit do di mbi kalueshmërinë në rrugë, mbi problemet ndryshme në rrugë. Këtu kemi një panel plotësues që është vendosur në rrugë interurbane dhe tregon që rruga është e hapur. Mund të jetë shqip e hapur ose open nga anglishtja. Rruga është e hapur, po e detyrueshme me zinxhir. Rruga është e mbyllur, këshillohet zinxhir vetëm në zonë caktuar ose goma dimrore. Pra këto janë mbi gjendjen e rrugëve, e hapur ose e mbyllur. Lidhur me sinjalet e dobishme dhe të nevojshme në guid. Për shembull, ne kemi stacion autobusi për shkollar. Tregon një stacion të autorizuar për nxënësit e shkollës. Ky panel është me ngjyrë portokalli, por vendoset edhe mbrapa autobusit për dalluar ato që është në për nxënës shkolle. Kemi SOS. SOS-i vendoset në autostradë dhe është ndihmë teknike për një defekt ose për një urgjencë që kemi në autostradë. Është me ngjyrë të kuqe. Shërbime janë edhe këto, nën kalime, mbi kalime dhe me pirët. Kur hyjnë metro, kur hyjnë mbi kalime dhe në kalime, dhe kjo është privalit. Rrugë pa dalje, rruga drejt është pa dalje. Mund të shërohet pyetja, ndalim qarkullimi, ndalim kalimi, ndalim pushimi, këto janë formimet pa sakta. Ti shkon në destinacion dhe i duhet të thesh mrapa pasi ke marruar punë. Rrugë pa dalje djathtas ose majtas. Po kështu kemi shërbime të ndryshme që na japin përdorimin e rrugës. Rruga është rezervuar për mjete me motor. Ndalohet qarkullimi i këmbësorëve, i bicikletave dhe i karrocave. Dhe fundi itinerar të rezervuar për këtë. Këtu kemi një informacion që mbas pak ne hyjmë në një tunel. Tuneli është në autostradë dhe urë ose mbi kalim në autostradë. Mund të ketë panele plotësuese që tregon emërtimin e tunelit, gjatësinë e tunelit e tjerë, këto janë është saktë. Por mund të jenë edhe me ngjyrë blu ku rruga është interurbane. Po kështu fillimi i qendrës banuar, fundi i qendrës banuar. Paneli këtu 219 shpjegon që mbas pak kemi një mbikalim ose nën kalim në një rrugë interurbane për ndryshimin e sensit të lëvizjes. Pra nëse ne do kthehemi në aeroportin e Rinasit dhe vim nga Durrësi, ne do të ndryshojmë nëpërmjet një mbikalimi. Po të jetë me ngjyrë jeshile, tregon që kemi ndryshim të sensit në autostradë. Këtu kemi dalje indirekte majtas, dalje indirekte majtas në qendër urbane. Nuk mund të kthehemi më njëherë majtas, po do ndjekim itinerarin e treguar në panel. Edhe ky është i paneli dobishëm, është i panel i nevojshëm që tregon që mbas pak kemi një xhep pushimi. Rrugët interurbane, qofshin këto kryesore ose dytësore, nuk kanë kursi emergjence siç kishte autostrada, po kanë herë mbas here xhepa pushimi. Xhepi është pjesë e rrugës, nuk është pjesë e karanxhatës. Vija anësore ishte vazhdueshme dhe bëhet ndërprerje që ne mund të futemi dhe dalim te xhepi pushimi. Përsa këtu tham që është vetëm ndihmë teknike, aparatur në autostradë. Ne kemi edhe disa shërbime të tjera që jep në rrugë, informacione të holësishme për ambulancën, për servisin, për telefoni në anë të rrugës, stacion ose qendër karburanti. Karburant i vendosur me sfond jeshil tregon që jemi në autostradë. Stacion autobuzi, linje urban ose interurban. Mund të ketë edhe panele të ndryshme që tregon orarin, tregon destinacionin, është e saktë. Këtu kemi stacion për tramvaj, mjet që lëviz për transport publik, por me rrymë elektrike. Këtu ishin informacione për zona turistike dhe historike. Pikë informacioni, zonë turistike me pisha dhe motel, me stola, camping. Pra neve kemi makinë campingu, jo vetëm që mund të akomodohemi, por ngrem dhe çadrën. Edhe tabela numër, kjo tabela këtu që thot për autoradio, është paneli po dobishëm që vendoset për gjatë autostradave. Po tjetë me ngjyrë jeshile, tregon që jemi në rrugë interurbane, kryesore ose dytësore. Ky panel nuk detyron të kalosh në radio, por po kalove në radio, jep informacion për të rrugën, për aksidentet, për motin, për gjëra të tjera. Këto informacione na ndihmojnë për shërbime të ndryshme në anë të rrugës, për hotel, për bar, për restorant. Këtu kemi panele për ndryshim mjeti me vend parkimi të
mjetit dhe të vazhdojmë me autobus në linjën 8 ose 25, të vazhdojmë me tramvaj në një nga linjat ose me metro ose me tren. Pra, mund thuhet një vend parkimi për autobusët, ky është formulimi pasak ose për tramvajt. Një linjë fundore i stacioni urban, po, vend ku ndryshojmë mjetin me mundësi parkimi të mjetit personal është e sakt. Këtu jo vetëm parkojmë, por kemi zonë turistike dhe shëtitje. Këto informacione vendosen përgjatë autostradave. Drejtimi i shigjetës na tregon që ne këtu kemi në afërsi një linjë kurdore me mundësi parkimi dhe vazhdojmë me tren. Jo vetëm që parkojmë mjetin, por ka dhe krevat për fjetje. Në afërsi është një mol ose një vend për nisjen e tragjeteve. Parkojmë mjetin dhe shkojmë në ndërtim të caktuar, për shembull në Brindisi ose në Bari. Kjo mund të jetë në afërsi të portit të Durrësit. Vend shërbimi mund të jetë për qëndrimin e mjetit taksi. Tabela thamë është me ngjyrë portokalli. Mund vendoset edhe me ngjyrë portokalli mbi mjetin taksi. Kur kemi një vend parkimi për mjet taksi, këto gjithashtu bëhen me ngjyrë të verdhë. Ose vend qëndrimi për mjetet të tjera të institucioneve të ndryshme. Le të shikojmë shkurtimisht sinjalet e ndryshimit të korsive dhe të ndryshimit të numrit të korsive dhe sinjalet e përdorimit të korsive. Këtu kemi sinjale për përdorimin e korsive. Rruga është me panel tregus me ngjyrë blu, pra është rrugë ndërqytetëse. Rruga është me dy korsi për sens, kemi në rreth kuq kamionet në krahun e majt. Pra ndalim qarkullimi për kamionet në krahun e majt. Kamionet qarkullojnë vetëm në krahun e djathtë. Gjithë mjetet e tjera që nuk janë kamion mund të qarkullojnë në të dy korsit. Këtu kemi përdorimin e korsive në autostradë sipas shpejtësive. Mjetet e ngadalte, mjetet e shpejta dhe mjetet shumë të shpejta. Kur mjeti nuk nxjerr shpejtësinë, për shembull 60 km në orë, ai do të futet në korsin e djathtë. Kur nuk nxjerr shpejtësinë 90 km në orë, do të futet në korsin e mesit. Pra jo më pak. Në qoftë se trafiku është i lirë dhe autostrada ka 3 korsi për sens, të gjithë mjetet qarkullojnë në korsitë e djathta. Këtu kemi përdorim e korsive në një rrugë qytetëse, urbane. Korsia e majtë është korsi e rezervuar vetëm për transportin publik. Mund tjetë për shumë për transport publik dhe taksit, ose për bicikletat, kjo varet nga endi pronar. Këtu kemi një panel që vendoset në një rrugë me tre korsi për sens, në rrugë qytetëse, korsia djatë është për transportin publik. Korsit e dedikuara të transportit publik ndaje me vitë verë vazhdushe, po mund tjetë dhe element të ngritur, beton ose me material reflektus. Pra këto ishin për përdorimin e korsivet, përdorimin e ndryshim të korsivet. Kemi dhe panele që bëjnë fjalë për ndryshim të numrit korsivet. Kur kemi ndryshim të numrit korsivet për shkaqe të ndryshme, për shembull siç kemi punime të rrugë, që tabelat janë me fush të verë, po mund të jenë edhe për një kohë më të gjatë kur ato janë të kësaj natyre. Kjo palajmëron në një rrugë ndërqytetëse zvoglim të numrit korsive nga dy korsi në një korsi. Ngushtimi bëhet nga e djatha. Këtu kemi zgjerim të numrit korsive, zgjerimi bëhet nga e djatha. Pra, këtu ku është vendosur paneli, kemi një korsi, mbas 500 metra kemi zgjerim nga e djatha. Kur ngjyra është jeshile, është për autostradat. Ngushtim korsie ka 3 korsi, mbas pak reduktohet në 2 korsi. Korsit të disponueshme, do të thonë që janë për përdorim, sepse në njëra mund bëhen punimi ose ka një anormali në rrugë. Po edhe këtu kemi zgjerim të korsive nga e djatha në një autostradë. Pra, këto ishin për ndryshimin e numrit të korsive. Kemi dhe sinjale të përkohshme, sinjale treguese të përkohshme. Sinjale treguese të përkohshme janë në rrugë dhe vendoset gjatë kantiereve të rrugore. Vendoset nga Edi Pronar dhe marrin masa për një siguri rrugore më të madhe. Tabela më universale është punime në rrugë, si një rreziku. Ngushtim korsish në simetrik, ngushtim nga e majta, ngushtim nga e djata. Për shkak punimet rruga ngushtohet, ose rruga bëhet me qarkullim të dy anshëm për shkak të mbylljes së karanxhatës. Këtu kemi sinjale të përkohshme, pikë rreziku, sepse ka mjete punëve prim, ose rruga nuk ka bazament, është në shtrim sipër dhe është e ovalizuar, është prishur si faqja e rrugës. Guralecë rrugë, panel semaforik i përkohshëm me drita,
Po kështu, pikë rreziku sepse po vizohet në rrugë. Kemi thënë dhe pak më parë për këto sinjale. Ka interes ky paneli këtu. Panel që tregon që karanxhata ku ishim mbyllet për shkak punimet dhe ne kalojmë me karanxhatën tjetër. Pra ky është trafikndarësi dhe ne kalojmë sipas shigjetës. Ky vendoset atje ku bëhet mbyllja karanxhata po i paraprin. I paraprin të pakën 400-500 metra. Këtu kemi shtrirjet punimet, punime rrugë devijohet djathtas. Punimet shtrihen 2 km. Këtu kemi tabelë të përkohshme të tregusë informuese për punime në rrugë. Mjetet e renda mbi 7 ton duhet të qarkullojnë djathtas. Ai thot vetëm mjetet me peshën të autorizuar mbi 7 ton, po, gjithë mjetet e tjera mund të kalojnë drejt. Palajmërim për kthim të detyruar djathtas të mjetet në figurë. Këtu është për kamionët. Është e përkohshme, është detyruese. Kur nuk ka rrethim blu, është këshilluese, vetëm për trale dhe autotren. Për shkak punimet, mjetet në kryqëzimin ku po hyjnë duhet të kthehen djathtas. Dhe këtu është për kamionët. Neve kemi dhënë për kryqëzimin e kamionit, që kamioni është automjet për transport malli me peshë autorizuar mbi 3.5 ton. Pra në test mund mos e gjejmë fjalën kamion, po themi transport me peshë autorizuar mbi 3.5 ton. Këtu kemi ngushtim nga e djatha, ngushtim nga e majta, ose zhvendosur si pas shigjetës. Panel për përdorimin e korsivet për shkak punimet rrugë. Kamionet qarkullojnë në krahun e djathtë. Gjithë mjetet e tjera qarkullojnë në të dy korsit. Edhe kjo është për përdorimin e korsivet, është sinjal i përkohshëm. Kemi dhe disa sinjale treguese të punimet në rrugë. Këto vendosen na ai që bën punimet dhe kanë qëllime të ndryshme. Kjo është një punime në rrugë dhe kthesa, rruga është me kthesë dhe rruga vazhdon majtas. Kur kjo është me ngjyrë të bardhë me të zezë, është e përhershme, është e unifikuar. Kjo tregon që kthesa është e përkohshme për shkak punime të rrugë. Barierë ballore për të bllokuar një karanxhat ose një pjesë rrugës ose gjithë rrugën. Në mungesë të paneleve që kemi vendosur në barierat në kalim në nivel që kanë defekt, mund vendoset edhe kjo barierë. Kon cilindrik, kon konik. Dhe këto ndajnë një pjesë rrugës. Për shembull, nëse rruga është me 3 korsi dhe në një korsi po bëhen asfaltim, gjatë gjithë gjatësisë vendoset paneli me kon cilindrik. Kjo është për një afat më të shkurtër, ku ne kemi një bllokim të rrugës për një kohë më të shkurtër dhe zakonisht vendoset ose nga endi pronar ose nga punojësi i qarkullimit kur ka ndodhur një aksident. Punojësi firmës që drejton punimet me qarkullim të alternuar në rrugë gjatë kryes punimeve. Është një tabelë me dy ngjyra, e bllokon me të kuqe dhe zbllokon me jeshile. Ktu kemi mjet pune që po punon rrugë, për shembull ka një destinacion të caktuar, ka lodjathas, pasi mjeti po punon në krahun e majt. Rruga ndërtuar rishtas është në hyrje të rrugës, për të dalluar vendosen dy tabela të tilla në hyrje të rrugës. Pra, këto janë shenja të punimeve të rrugë. Kur janë këto me ngjyrë të zezë, janë të përheshme, ndërsa kur janë me ngjyrë të kuqe me të bardhë, janë sinjale të përkohshme të punimeve në rrugë. Ktu kemi një kurriz artificial në rrugë, pajiset me shirita ngjyrë kafe me të zezë dhe detyrojnë drejtuese mjetet që të ulin shpejtësinë. Mund të paralajmërohet nga një sinjal rreziku që thotë kurriz rrugë, po mund të ketë një shpejtësi kufizim shpejtësie kryesisht në qendrat urbane. Gadalsusi optik i shpejtësisë vendoset në hyrje të rrugëve urbane për të këshilluar drejtuese mjetet që të ulin shpejtësinë. Këtë tham që shërben në rrugët malore, si përvijues sensori rrugë malore, matë trasinë e borës. Këto janë panele plotësuese që vendosen në rrugët me një sens, janë të verdhë me të verdhë dhe në rrugët me dy sende, siç kemi në rrugën e Krabës ose rrugën e Ndroqit, e kemi të kuqe me të bardhë. Gjatë gjithë gjatësisë në krahun e djathtë është me të kuqe. Por nga ana tjetër kjo është me të bardhë për mjetin që vjen në korsinë e ndryshme. Këto shirita vendosen në tunele. Edhe kur tuneli është me një sens, këto janë shiritat në dy anët me ngjyrë të verdhë. Kur tuneli është me dy sense, vendosen të kuqe me të bardhë shirita të tillë për bërë më të ndritshme rrugën kur ndryshimi është i pamjaftueshëm dhe është i shkallëzuar për të mos pas probleme gjatë qarkullimit.
Këto ishin shkurtimisht për sinjalet treguse që vendosen në rrugë gjatë qarkullimit. Këto ishin shkurtimisht disa nga tabelat ose sinjalet treguse formuese që vendosen në rrugë. Më konkretisht do ta ilustrojmë me disa shembuj